shkruan Pavel Lisansky World Crunch, çfarë dëshiron Vladimir Putin, një element që siguron jo pak të dhëna Shteti i Bashkuar, një organizatë mbikombëtare e përbërë nga Rusia dhe Bielorusia që u themelua në vitin 96. Ajo synonte të krijonte gradualisht një hapësirë të vetme politike, ekonomike, ushtarake dhe kulturore. Por vizioni i Putinit për rikrijimin e Bashkimit Sovjetik nuk ndalet me Bielorusin. Ai ka ndërtuar në heshtje por me zell të madh prej dy dekadash strukturat përbërëse të Bashkimit Sovjetik. Dhe pak javë më parë Rusia ka njoftuar se territoret e pushtuara të Ukrainës që janë aneksuar nga Rusia, si dhe milicitë tyre të armatosura do të bëhen gjithashtu pjesë e Shtetit të Bashkuar. Por çfarë është BRSS 2.0? Ai u krijua në disa faza gjatë mesit dhe deri në fundin e viteve 90. Në vitin 96 u arrit një marrëveshje për krijimin e Shtetit të Bashkimit midis Bielorusisë dhe Rusisë. Vitin që pasoi u nënshkrua Traktati për Bashkimin midis Bielorusisë dhe Rusisë. Pas analizimit të veprimtarive dhe strukturës së të ashtu quajturit Shteti i Bashkuar, është e qartë se ky formacion u themelua dhe u mbështet me vetëm një qëllim për të riprodhuar Bashkimin Sovjetik. Pra vetë ekzistenca e një strukture të tillë parashikon pushtimin e dhunshëm të shteteve të pavarura që ishin më parë pjesë e hapësirës postsovjetike. Sipas politologëve që analizojnë proceset në hapësirën postsovjetike, Rusia po planifikon për në vitin 2023 një tranzicion të pushtetit që nënkupton kalimin e Vladimir Putinit në postin e sekretarit të përgjithshëm të Shtetit të Bashkuar. Ai nuk do të përfshijë vetëm Rusinë dhe Bielorusinë. Më datë 13 gusht, propagandisti dhe politologu i Kremlinit Anton Bredi tha se përveç Rusisë dhe Bielorusisë, Bashkimi i Ri Sovjetik mund të përfshijë territoret e pushtuara përkohësisht të Gjeorgjisë, Abkhazisë dhe Osetisë së Jugut, territoret aktualisht të pushtuara të Ukrainës, Transnistrian dhe Republikën Autonome të Gagauzisë në Moldavi. Kjo është një politikë agresive kundër shteteve të hapësirës postsovjetike që nuk duan të bashkohen Bashkimit të Ri. Sipas Bredikhin, në këtë supershtetëri mund të bashkohen Armenia, Azerbajxhani dhe Kazakistani, por kjo është më shumë një dëshirë sesa një fakt. Proceset e përshkruara më sipër rrjedhin nga një faktor, dëshira e Vladimir Putinit për të riprodhuar perandorinë e shekullit 20, një Bashkim Sovjetik gjë e cila ka të ngjarë të çojë në kriza të reja politike apo konflikte ushtarake. Fillimi i riprodhimit të perandorisë së re sovjetike është vetëm hapi i parë në një politikë agresive kundër shteteve të pavarura të hapësirës postsovjetike, që nuk duan të bashkohen Bashkimit të Ri. Ukraina rezultoi të ishte e para në listën e Kremlinit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.